Well, I was asking you one question before. I was asking you in Albanian, and you understood what I was saying, and you responded also in English, in Albanian. Yeah. What have you learned in Albanian? Çekim suar në shqip, sepse pak më përpara I bën një pyetje vogël në shqip edhe më përgjigj shqip. Kur tani ta ngacmojmë pak na përgjigjet në shqip në vazhdim. I've learned a lot. Kom shkur në një klasë gjithship. So I've learned a lot. I took A11 and A12. So I learned a lot. You have been in an Albanian course here? Yes. Ka qenë një kurs të gjuhës shqipe dhe thotë që ka marrë nivelin A1 A2. The basic, the elementary level of Albanian, right? Yes, yes, yes. Something else, what have you, you told me that you have some friends that are from Kuksi, right? Mm-hmm. So they live here or they live in Brussels? One lives in Brussels and the other ones are living in Durrës. Miqtë e saj, të cilët ajo ka takuar në Bruxelles dhe janë origjinë nga Kuksi, disa jetojnë në Durrës, disa vazhdojnë ende jetojnë në Bruxelles. But here in Tirana, what do you do? Këtu në Tiranë çfarë bën? Oh, drink a coffee, like you all do. Go to palestar. And you know, I think right now it's a really great time to be in Tirana. There's so many events happening. Football is happening. Noisy is going to have his concert. You're a fan of Noisy? Yeah. So I'll be there. I thought, Maja, që aktualisht që ndodhem në Tiranë, kam shumë gjëra për të bërë në Tiranë, duke qenë se edhe Tirana është plot me turistë. Është Euro 2024 dhe ka edhe Noizi një koncert duke treguar që është një fan e Noizit. Do you know any of his songs? A din ndonjë nga këngët e tij? Yes. Which one? Do you want to sing one of them? A do ta këndosh ndonjërin? My favorite song though is his song My All with Elvana Gjata. She's my favorite. Ah, so Elvana Gjata është këngëtarja e saj e preferuar dhe pastaj vjen Noizi. But which is this song? My All. My All. Ah, okay. but you know, do you know the text, the lyrics of this song? Edi tekstin e kësaj kënge? My All, e pëlqen kënga bashkëpunimi Noizit me Elvana Gjatën. If we played the song, maybe I would, but... we'll try to play it. We'll try to play it. We'll put you on a test to see if you remember the lyrics. Okay. Do të bëjmë një test për të parë nëse mban mend tekstin e këngës Elvana Gjatës me Noizin. And regarding the Albanian traditional songs, or the Valle Shqiptare, do you know any of them? A din ndonjë këngë apo valle shqiptare e pyes? Yeah, I do know some and I've, you know, done the dances. I'm not sure if I'm doing them that well, but I have tried. Thot I di thot të disa nga kërcimet, sigurisht thot nuk e di nëse I bëj shumë mirë, por po përpiqem. Which one for example? Do you songs or dances? Both of them. Dances, like truly, I've just followed the leader, but for songs, I know. Për valën, thotën zakonisht ndjek liderin, pra atë që drejton valën, but it's a bit difficult to because it's not traditional in this kind of dance in America. Yeah. I believe in the beginning it's a bit difficult, but then if you follow the vibe, it's exactly. easier, yeah, right? Basically, vibes. Po I thoja që në Amerikë nuk është diçka tradicionale, kështu besoj që ke pak vështirë. Jo, thotë që ndjek atë ritmin edhe unë ndjek dhe personin e parë që drejton vallën, edhe më pas vazhdon.